Kryeministri i Kosovës Avdulla Hoti ka thënë se koalicioni i qeverisës nuk poseton 80 vota në kuvend për të zgjidhur presidentin e ri të vendit në bazë të kushtetutës së Republikës së Kosovës, madje për të siguruar votat që do të çonin në përcaktimin e një presidenti të ri të vendit. Sipas Hotit, është i nevojshëm diskutimi me partitë parlamentare opozitare. Është më se e qartë se vendi s'ka president dhe në bazë të kushtetutës ne duhet të zgjedhim presidentin e ri. Për zgjedhjen e tij duhet së paku 80 vota në kuvend, të cilat vota sigurisht ky koalicion qeverisës nuk i ka, që nuk kupton nevojën që ne të ulemi me partitë politike parlamentare opozitare për të parë nëse ka dakordim për zgjedhjen e presidentit, të cilën që shpresoj se do ta bëjmë së shpejti. Nëse s'ka dakordim të tillë, atëherë sigurisht duhet të dakordohemi për datën e zgjedhjeve, sigurisht një datë e përshtatshme për qytetarët, deklaroi kryeministri Hoti. Unë besoj se shpejt do të organizohet tryeza e parë partive ku do të shtrohen këto tema. Edhe unë po angazhohem në këtë drejtim. Nëse ka vullnet për zgjedhjet e presidentit për emra konkret, drejt një emri të përbashkët e nëse s'ka flasim për datë të zgjedhjeve. Tjetër opsion nuk ka, është shprehur ai. Shtatori 2021-shit është afati më i vonshëm sipas zyrës së prokurorit të specializuar në gjykatën speciale për të nisur gjykimi kundër ish-krerëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Webfaqja e gjykatës speciale ka publikuar të martën parashtresën e kryeprokurorit Jack Smith se kur duhet të nisë gjykimi ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakup Krasniqit e Recep Selimit dhe aty theksohet se ky gjykim duhet të fillojë verës apo jo më vonë se shtatori.